rastin e 18 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, komuniteti shqiptar nga Kosova në komunën e Rovatos organizoi një manifestim kulturor dhe sportiv, ku u zhvillua turneu i futbollit me porta të vogla në Pallatin Komunal të Sportit. Në këtë aktivitet morën pjesë 16 ekipe, të përbëra nga të rinj të agjencive dhe firmave shqiptare të ndërtimit. Ndeshjet u zhvilluan në praninë e një publiku të madh dhe entuziast, ndërsa atmosfera festive u pasurua me këngë, valle dhe përshëndetje nga të ftuar special. Bukurinë e aktivitetit e shtoi grupi i valleve nga Roverto, pjesë e shoqatës Beslidhja, nën drejtimin e presidentes Luljeta Cereku. Dhe drejtuesit artistik Nexhmi Mati. Ata interpretuan valle tradicionale nga tre krahina shqiptare, të shoqëruara me kostume shumëngjyrëshe kombëtare. Manifestimin e nderoi me pjesëmarrjen e tij dhe gjeneral Enver Morina, nga Prishtina, ndërsa publiku përjetoi emocione të veçanta me performancën e këngëtares Dafina Morina, e cila interpretoi këngë patriotike e popullore. Jam i nderum që sot jam i ftum këtu për këtë manifestim që kanë organizu Arbër Llugaxhiu me gjithë ekipin e vet për nder të pavarësisë së Kosovës. E falenderoj Arbërin dhe gjithë këta që kanë organizu këtë tubim, këtë turnir futbollit për nder pavarësisë, të cilën ne dhamë shumë mund dhe gjak për ta fituar dhe për ta festuar së bashku. Në Itali, Gjermani, çdo ku ku ka shqiptar, festojnë së bashku. Është kënaqësi gjithmonë të jem pjesë e diasporës, me këngë shqipe, me atmosferë festive, siç është din mu ba në Evropë, në gjithë vendet ku folet shqip. Jam shumë e lumtur e përshëndes e falenderoj shumë Arbër Llugaxhiun bashkë me gjithë organizatorët e tjerë që më kanë ftu, është kënaqësia më e madhe që jam sot në mesin e gjithë këtyre shqiptarëve këtu. Në këtë aktivitet ishin të pranishëm dhe zotri Petrit Aliaj, president nderi i Federatës Kombëtare të Shoqatave Shqiptare në Itali, së bashku me zonjën Suzana Hysi Aliaj, si dhe prof. Ndue Shabaku, bashkëthemelues dhe zëdhënës i Federatës, i cili përshëndeti të pranishmit dhe uroi për këtë përvjetor të rëndësishëm. I gjithë aktiviteti u ideua dhe u realizua nga Këshilli Organizativ, Mirsad Jahaj, Adnan Podrimqaku, Avdi Hajra, Faton Berisha, Gani Jahaj dhe Arbër Llugaxhiu, me mbështetjen e bizneseve shqiptare. Turniri 17 i në Rovato majt i, i për pavarësinë e Kosovës, ke patën shumë ndeshje të forta, kualitet shumë i madh, rival shumë i madh. Ishin dy finalistët prej Kosove që erdhën edhe na tregun një kulturë shumë madhe edhe lojtarë shumë shumë cilësor. Unë i falenderoj gjitha ekipet pjesëmarrëse, i falenderoj gjitha ekipet pjesëmarrëse se kur përfundon një një turne pas një lëndim dhe pas një sukses nuk ka sen më të bukur. Pavarësia ne e dim se pavarësia është një ditë e shenjtë për neve, ne kemi shumë të humbur, shumë ushtarë, shumë sen, por ne menojmë që jemi duke shku duke përmirësuar të bëhet gjithë populli bashkë. Ishin 7-800 persona në sallë dhe për mu si organizator shumë një kënaqësi e madhe, po edhe gjithë ishin të kënaqur. Unë ju falënderoj edhe shihmi vitin tjetër, kurse për Naim Abazin e kam një, një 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 maicë speciale që unë e falënderoj e e këngëtarin babën tim, ndjerin Fadil Llugaxhia që unë e jap me plot meritë Naim Abazit dhe e respektoj shumë. Naim përshëndes. Jemi në turnirin në organizuar në Rovato, ku edhe çdo sen o tu shku sipas parashikimeve, falënderimi të madh i shkon Arbër Llugaxhisë se çdo herë bën çmos për na tubuar këtu dhe për na mundëson të bashkohem dhe të kemi një turnir sado pak të tubohem dhe ta festojmë këtë ditë pavarësisë të Kosovës. Çdo sen është tu shku në rregull, besoj që finalja do të jetë madhështore edhe le të fiton ma i miri. Çdo sen edhe do të përshëndes Naim Abazin, këngëtarin të mirënjohur dhe njeriun të cilin e duam shumë. Vendi i parë i ka taku me meritë ekipit imobiliare, trajnerit Faton Berisha. Trofeun e turneut e fitoi ekipi Hars Imobiliare, vendin e dytë e zuri Euro KB Point SRL. Vendin e tretë Vali Konstruksioni, ndërsa në vendin e katër u rendit Fazlia. Si lojtari më i mirë u vlerësua Fejza Kastrati, golashënuesi më i mirë Drilon Maxharraj. Ndërsa portieri më i mirë u shpall Edon Rexhepi. Përshëndetje, jam Mohamed Rakovica, Lojtar i futsollit në Kosovë, kemi marrë pjesë këtu në këtë turnir për ditën e 17 shkurtit të pavarësisë të Kosovës. Turniri u konë shumë i mirë, organizimi u konë shumë i mirë. Ja arritëm dashtë Zoti, dashtë Zoti ja arritëm edhe me dalë kampion. Ka pas ekipe shumë të mira, shumë shqiptarë edhe prej Kosovës e më tjera. Zvicra, Italia e tjerë. E organizimi ka qenë shumë i mirë. Ky manifestim dëshmoi edhe një herë unitetin, krenarinë dhe përkushtimin e komunitetit shqiptar për ruajtjen e identitetit kombëtar, si dhe synimin për forcimin e bashkëpunimit dhe promovimin e gjuhës dhe kulturës shqiptare tek brezat e rinj. Mirupafshim në aktivitete dhe përvjetore të tjerë. E, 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 na një na shkoi Shën Valentini, e po mbi gjitha na jena në pavarësi. Për me i pështu uh, Shën Valentinit, veç pavarësi e kena majtë. Le të jemi në rregull. Në realitet, ishte një mbrëmje e jashtëzakonshme. Ishte kjo e tërë. Fleni mirë, ëndrroni bukur, zgjohuni në paqe. Natën e mirë, mirupafshim javës tjetër.